Geek? Ce-a bă bun? Ngriti kom, sepse qarkullimi i gjakut në mpikësit e ruzave cerebrare të indeve përqusit të gjakut letëson acide ribonukleike dhe kromozomin e prodhimit të osterogenit me të cili mund të ndikojnë të ardhme në hipofiz. Ku edhe në zënja shtatit mund të kalohet letësish pa dhimbje referuese të shpinës apo edhe të këmbëve. A, në të pre, kam dhime që po fullë shtua, nuk je marrë në shko po në shpeje. Më falë që po harroj që po flasë me homo sapiens. Pra, falë shlirë, vla. A thua punën më nësët instituti shkencor? Jo, izolem janë. Izolem janë institutat, le institutat, po edhe diskotekat, uan. E kanë izolu diskotekat, uan, me qka me stiropora? Garant, me stiropor i kanë izolu se jena në kukuj shia që po ka shumë muzik. Me thua? I kukuj. Shpak, me shpak, ama? Gjithsesi nga zbulimet që paraprinën dodhine së ardhmës së afërt, vlen të përmendet edhe shuarja e yjeve dhe lindja e diellit nga Perëndimi. Kuku, kur more? Bab? Mam? Kur more? Hej, ani kështu e lexu në libër, s'ko ka veç konspiracion. Kuku, mam? Bab? Ku jemi more? Presim edhe pak. Presim, ja pamjet nga NASA. Jemi drejt për drejt. Nga hapsira qiellore edhe zbarkimi asteroidal në tokë do të shihet për pak. Qa po të bëjmë tokë? A, e këmë po këtë fenë. Tëmë nga tyri. A, së pasat e fenë një tërtë mërë të atyri. E që shmë? Shka, së tëmë nga tyri, a? A, u, e dimë e këtë fenë. Këtë që vjen beqilët vjen tu. Thuri, me që këtë. Thuri, po vjen. Shuj, breti! Kaku, ku mirë, no! Po jo, por, si që pretendohet, ky është asteroidi më i madh i parë ndo njerë që lokacionin e kishtë në mes planeteve Jupiter dhe Mars. Në Mars? Shë! Atë mërë se paska kë, a jenë në tërë, pa! Paska kë, thash kështë qitash, pasha famin e di këtë këtë ashtë kënë! Në tërë, djetër, frër kalë nërë Mars, edhe... Këtë për dhe 5 mujë, pas ka va? Ja edhe pamjet. O zotë qenka si një planet, është nisur drejt tokës. Ja, ja edhe pamjet e raketave nukleare amerikane dhe rusit të drejtuara nga qjelit, kaqshme për të shkatëruar atë. O zotë shala, më shojnë. Qamere kë gurë që i pas ka mori gjem të kësej? Reshuj mo bëllë. Në oqeanin pajësora njët britanike të drejtuarë me tyta raketash nga asteroidi, po ashtu edhe Franca, Gjermania, gjithashtu edhe në lindje India, Pakistani dhe Kina kanë drejtuar raketat e tyre nukleare, pra tër bota është bashkuar për të shkatëruar asteroidin, pritet e vetëm urdhri për lansim nga presidenti botëror i zgjedhur së fundmi, pra Bideni. Pra të presim, presim edhe pak. Ja, është dhe në urdhëri, filloj në atësime raketën! O, si këtë kamë matë rëzës! Si këtë kamë që është për të dërë! O, ba! Që bëta këtë akini se porra?
Vete pe posta me la dola, kjo të Amerikës është ka tërne para atë. Kjena qërqo se dhe rusit nuk ka e njështë, që e të yta. Ne, ne këtë që të thënë Amerika është ka tërne, ne thërë të qëre. Po lidhëm? Jo me ka sardu, me hanim ja. Shtipore. Që më më njëherë, që e porët, edhe pesin e rejmar jam më palizë, se në ti që kanë. Që më në vishë në qënë se një misë pasë? A jeni mërë e normal që është lidhëni me pare krejt bota në hasë, është nuk o ka djeta po pështojmë, ju qoni mu lidhë me pare, a jeni mërë e më veti? Mare duf një arë. Qash. Majna? U për mirë të aboni, e qka tjena shkëlluj se një fitën atë një gjemë vetë? Kude, e s'den me po një film që më duhet, laka, laka, laka. A një film, thot kjo, bol, oj, mol, zë qelbur. Edhe pak, edhe pak, dhe ja u godit me suksesë. Qërë mëzohen, të të s'kam po film kërë. Shtumë, shtumë, qërë shtimë. Pajtese, me në e me shku me në shqit ka një kofë e turke, a më të me në shqetë. Dëmë në të në, a që soja që të të. Si që duket, asteroidi është shkatëruar mirë po. Copëzat e voglat e ti janë duke ulëshuar në tokë. Copëza këto që nuk ka mundësi që shkatërohen dhe nuk dhjetë se asë ku do të binë. Ani nuk dhjetë se ku do të binë, po ku kanë me rasin kritë filmat në Los Angeles. Shumë, ku që shtorit e kur, infantile bre. Qka ki bre të Spinoza një herë të tanë. Unë e patana, që në mërë vetën ftyrën si preambullë. Atë frizurë si në natë ligjore. Më më zbim një vertina që. Si pas agencionit Europian të hapsirës, supozojt që këto copzat vogla do të mërri në tokë në afat për i tëre orësh. Prandaj, kush do që mundet, ku do që mundet dhe të fshijet në ndonjë vend të sigurt. Mjetë, na që s'kem as kam shefën që e vlo. Që? Shqipnia, që së Amiri kanë botën ata bunkera, e 5 milion bunkera, që për të si raste ta që shpritzojnë, jo si na. Këshim për Shqipnia, zëtë. Ja ba falë që të fërë, 5 milion, të këshim betë, që ata betën të këshim shpritzu me Maru Tironë, me që ata betën ishtë dojnë New York. Badrë! Badrë, Allah ille, që ta shtronë menë me na qumë bëdroma, që ta shenezën, që të vakë në deti, kur qërë që akamë? Deti? Pajtë, që kam me atë këpohën që vishëm dionë, si të tjetë më në zhyte. E, që të thëjtë, po drëpësh po thëmë, po drëmë më shëfë. Keq ka keni pendëlla, rëkë pendëlla, keq e shëkeni me shkumi morë, edhe na i sen me blirë pështë. Me blirë? Uff, që ka pëm vika keq pajtës që s'pëm ishe me marë handinë. Hej, hej, me shtresatë rrisi kemë, që pëllë këtë? Qërë, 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 qërë. Pre zemër, s'ta thua po pështojmë. E vëllë robë, na dëtë nda është me ditë kina me hangër të parë që ase grurit të havas kresë. Fajtë one, se jo mësu se gjithë e ha e para, po ti pse? Nështë mërë pse? Pse dhe? Po njërës të miroj robë për shëndetën një binë për ftyre në këtë dhja sa ma shpejtë. Dë për dë këtë dërëve shamdia ka me pështu. Pse dhe shamdia? Qërë mërë pse? Po fora ka t'ilës t'flisht nuk hupa e robë. Qysh be gjek me dek ka qeri, nuk është fer me deku në ka qeri, a diso sanim ka mirë t'marak pa e bu. Shë, shë, që ka sanit pas ka mirë robë, qysh be të shë shka? Shka shtë rrësh? Sa, qëtë kom pas qef, po kërë s'kom pas gudzem di qysh me bu? Ko, ko, që tash për djetë a përbëjmë që tash më fënd tjetës për ma thurë, që të fëllë më rejnë që a ko? Ha? O, semur bra, moj për e lëtjo që ka jame me ta vesh në i herë, a dina dukë si në borë, se gjithë kom qepë mi vesh duksat e me shkujve, për kërë s'kom pas dy qysh për cënë në përbëjmë. Në të të borë, dhe në pësa në shtate i qëtu mbja, jo mërë si mi në që. Edhe në lekëm me të atonim shëftësi. Shëftësi? Qëka, Gjek? Qëka? Në kësë, halë ke shënë mikë. Mërë normal. Qika, qatë që është në atje në bëdrëm, e ty të së një qukat e minja.
qaj, të mos ma zini, tem da. Shë, te në krye të verit për drume ta? A të verë më te këm zaptu e one, para se me rostë e ide. Oj, ti qip! Kam nëjsa e më bëndi qka më sëri atë se si hu. O, këto më shtirak, me shti shtirakun e plos. Kap më i bëna i sara ke qatë dëlloj. Be, qare, jo mere, e zduroj pare. Pajtjes, u është farveni këmë gjithë në pëdrëma, taj dhe lopi kërë jona gjithurët, shumë i furët, ha ha ha. Të sri qënë ka mërë që atë garantesh, se se gjenë atë që atë ishka zënë. Ani. Po që to? Pajtjes, mërë më dhishka me hongë atë, ha? Mësë të mërë pa bukë, me i qips. Hej, kukënon, garantë që kënë njëri 200 metra zërë e kove 2 lukë, tha. Për ku i gojë t'i ketë kërë klinda që i ka nëmës, më shterë të fi. E, pajtis, mos haru ushimin e mocit, a? Bë, vëlla, që qëtash edhe për mocën tonë e për menej. Haj, bë, për mdallë kërë klinda, që? Pajtis, me më laptopin edhe librat, edhe qëmim po dronë, edhe ki kujdes se Dostojevskit janë. Që qëtash, vëlla, edhe për dostat e tu ka me menu. Po njerës, po ju kuptoj, more, për qka jeni tu e bu tonë ketë histeria. Mutra me nanë zavallë, tonë në të për histori fëllë këta, a? Morë! Qa në poke këshim posë? Sa u gëzova për atë toks komunale 10 euro që e kanë qitë? Që? Që shfa në poke kemi? Që veç këshyre që a borë? Gurë të ropi qilë! Qupë, qëpë, qërë be poshë familje me qka gëzët gruja me 10 euro? Dhe ti e për në ty 500 euro? Shkri është si kërë shëqere në qaja i lesh. Kole, prezë, qëpore je, po hec asë më smiqit ato pare, apo nini? Pse tu ga kam qotë pëtëne, që qëtu më ka nërë pare? E kam për që të farë tokse komunale, zemër. Për amena mo nuk vinë ata ka të nërë të të, ravi, ravi, që të nanaj të spishte, mlojnë rratë. Ma më fund me gzull lirin si pinjole, në qëtër temin. Kështë lirin? Kësh, fërë i shkona e rabi që nga kanë të lirë, fërë, për nga grojnë të atjo është të qishë pëdëjnë, të atënë, të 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 t Unë që aty në politikë e në vetë, e di e daj. Kështë, po shë a familë në përë. Që mu s'kesh, kush, të e kanë bërë veç pëse këta të katune në adet, e qenë jashtë Prishtinës, me marë mishtinë Prishtinë, mi bëtë qytetorë Prishtinë atë që ju vinë për vëta, kur bënë zgjedhet me posë ma shëmi posë dhëtë. Ha të se di e në, e ty përma një përë, që të jemë në. Nga rëmë, ko një buri hollës nënës, Gjermani. Për pora, para luftët, ditët në dhejt, au konë sekretori, shpa sekretori? Zavend sekretori, i partist para luftës në ndekës, heqë brëndë Gjermanisë. Kërshë me një dekje, kom një vetë me vesh, kur pa thonë politika, dhe ke fështestu është, sikur, iceblergu. Pa, kërshë gjithë e kësë është shushit, shka o përfumë, një dhejtë. Që e të full pa lidhje, bregje? Veç në zona vetë të tungu me koncentrimin matë matë thuti kush e di që a kime thonë, tu e di që a kime thonë. Mos falj pa lidhje, hajte përshkojmë për drëmë se qyre, së situatë Amir, hajte. Shtema, pre. Qo ki bre, qo po me? Po banë me hongër bukë! Qo po të vinë mëre buka këtë bota në kom haosjë në kam bi, në ato kanë me na, kena me dek krejtë kë këshyrë me hongër bukë. Po e që përshkojnë e më mradë, më më gjithë me dek ëndë, po që. Shka zëtën ma mirë që të në bëdërëm se në sëpdeme në shpajza sa atje e vloga mund ka plakë. Ola, a venin i raparthem për Vjena? Për nërmal, haj për drumë mirë omë së këtë. Njërës, më s'falni bre me të madhe. Më s'falni me të madhe se ko me bo një simpozion bazuar në esej për zbulimin epokal. Parnasus kontra konflikta. Pra në lidhje me specializimin ekonomik të rifërcimit të shtetit pas pandemik bazuar në përvoja para prake. O, hëndë, o, vloj, hëndë, të të shi morë dy gro, a? Se e kështë? Njonën për vetje më knoqë, kështu e njonën me nga përkëthy neve. Ngoj e një mëre se boli qartë ka njëri. Po, falju bre blik. O, hëndë, pës të kuptojnë këta, a e një të që donë me bu një... Qasje që donë me bu? Mus po një. Bravo, blik.
Falo, që pëse s'po fleturon? Una, pëse amoja? Jo po, se me tru gogja i përngjon zogut kështët. Vesh edhe t'kishe fluturu. O në zoga, sa mirë pështova. Pëse pështova? Se anjive që tha, une jom zog, edhe tash se ko marë mocin, se m'kish hungër. Po te je zogu maj mirë prej krejtve, gjina që s'knën ti. Po bre, une me knus jam dija që s'den edhe mu bo hora të. Ni me tu, që shmure që t'qasi kong pa lidhje? Ndik të marëm i u thonë shokve në Amerikë që t'kom vla, o dof kemi u thonë që i adoptum. Shka bre, nuk jam në originala. Qyshëm, ja të tu mi e mëna? Po e këm dit, e këm dit se e beshën kong, ma adin hajt ma beshën shkën e shkë kongën të emshtë, që hajt këti bërë një kuë pje, se kjo këshë ja të tu, që e pajtesë? Që pajtesë, që me botë është pajtesë, a me t'i knu referientat e kongëve? Ma botë dë bëhë pajtesë, hajt që bëma dë bëhë. A ka morë në i kësh në i sem pëj notit, ha? Gjohën dhe që të qarë të morë. Gjohën, gjohën. Drena qepës ta kështë morë ati vipa qepës më ongër më knoq. Që, e pëpe dreshe i edhe në barkë apë ti që njerë. Hello. Fajde kushite. Sorry, what? Who are you, po tham? Ah, I'm Lupita from Morocco. Ha! Falyutke! Qa përdo? Me po me të rogë gërësht hund, s'kërja gjak qesin. E që përndime që të tisha që të bonë me gjak e dëna me t'ilon. Qa gjeqka? What is he saying? Letja të po, what are you doing here, sir? I came to go to Paris for fashion, you know? Mr. Jacob said when the time is coming, so I'm waiting. E refugjohat e koka? Oh! Më të ramë, shkëm shëfa atje ku e konë se qëtash vjen Jacob me robën. Me bo, me të po roba, pika i bjen, ashtë të kështë gurt për bin, katakilizmation is coming, boom, boom, so go, go, shkëm shëfë me... Ah, oj, Lupita, you should go and hide, because asteroids are flying down the earth. Oh no, it means that I can't go to Europe? Shëvre, dhejka, sëndaljen e vërëpë dherdin, Evropë e se ko. Oj, daj, me mëtër, hajtë se dhe ti të kakë kësëvë. Ok, Pajtesa, I'm going now. Bye. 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 Pajtesa për njëtë, a? Pabë, Lupita, boba e patë pru, e patë thonë këmë e citë në Evropë refugjotër. E patë dhe që shte jo më shirë këmë finë, jes në i liberalizum vizat, që ta shë shkrita që tri vje, s'ka po dil me sy, a besën që pësën e qëtë që vje abi i bukën, ose boba vje ka njëherë me luqë të shahme. O, fillun me agurët e asteroidit! Në rast të tillë, panika të kompozohet me fatin dhe në rastin permanent, orbitaliteti sistematikisht ndërthuret me ndjenjat jo pasive, si që ka thënë Jungu. Pa, pëllë ma, pëllë ma, qërë që shpërë, si me kojnë në teotër të qëbnizat jem, la, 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 pëllë ma! Pa, Gjes, po më drugët e bona. Shka bone, bre, plashin sit! O, kuku, mami edhe babi kanë me të nalë! Ure, shka! Shla pa toj ka njëherë. Ata dhe me për me deki i gjëndë për qafumë, si për rëramisë, në që... Qako, me këpja kinë zim? Qako, ku e di ju net, ka orë me lypë, na i tegë lajvarë. Ku e di ju me në qako? O qërë va! O qërë të amë një dyrë! Qako, ma dytë mëre këtë dinosauri plakin zim? O, mi qasë e di! Hajt posh, mami në shkën shpitone se nuk jena këtë! E që nëma e nuk jeni këtu e e shtena fletë, a? Mi gjasi di, është alarmi i shpis me zot Gjeku te kemi bo që shtu folë si robot, Gjeku nuk o këto! Nëman, e mi e bro, të në falmi! E mama! E ro! E ti që shpa fletë! Qilë në malin djerë! Epe zëti, rovë këtë falë Godzilla, kur të është nga pa shka pa thu sens, njën mas dërë njën glanës! Qa që tu ma ki pru shpirtin që sun merësh me këta fshatartë të omi gjësidi? Hajtë vla shkon shpiton dhe atje shpin ta kemi dhonë që hamomi e ka lyptash! Hajde heq mu pi shpis! A po, bre shpirë, po, për tjetër sen në mordhune!
O, cine vreau să se dita? Cine mă nu se-i valhez? Ei bine, me kryet prej vergjev që... Kuku! I kërëm se kërë po kryte për Pasha, Faminën, Festivalt Malisheves, me lëra të në aptëktën, edicionitet, bikat me kryrë të zekë. Prej, rekës, talogës, të rëgëves, den, bekun, vitinjes, kryj ma për. O, ka dalë, ka dalë, që? Në fërë të hëmë drejt i këtë zashtoj. Që vdjek mu si atë qenë, gjek, qaj vreç fore, veç këshër e qëfarë është, veç këshër e qëfarë është. A në s'podim gjek, s'podim apo pështojmë, këtë qohët vjen qëtash më anku pej katronit, nga co e fpele ajo ka shpër t'i gumat e aktorit, që t'u shgjash qëte, edhe më s'vashtim rena, edhe meru me t'arë. O që vanë, bre! Që, që? O që të dirë, bre! Gjek më s'kap! O bje, o bre! Asteroidit! Kshu asteroida? E kush është bre qka asteroidi? Na e kush i ri të ranta? S'kin ka u zhurë, mu që s'im pëlqenë të të ranture... Oj, tru pujë! Tja nuk e pe që e shkatrun asteroidin pak ma herë ta? Ta është po bindë copë za të asteroidit në tokë! A, që i filmi, a? Ja, furni me besoni në filmi, a? Jo, ata kry! Qire të njere, besën që ko baba di mërë si besën të velizull. Nuk tja njere, tja s'feshe që jem rëzik me deka. Qysh me dek, qysh me dek, me deka? Qysh me dek, në baba album në repa? A zeti album në repa në ju, a? Po kje ka, shajse mi t'blu me be. Nje me shafor po Lidhja, dirti në albumit fotografive e ko. A nuk thët që pëdu me dek pa i po valtor të shëtës t'ju këci në dorësëm t'hollës. Qe, qërë mosh lu dalash. Ku a fetë? A tira bre! Ora bimëre! Më s'ka dek mëra nëjë kush atje në katon? Qatë doj dek, ja ka dek nëjë kush atje në katon, a na nuk pedima po pështojmë për veti, këmë e nëmë për ata katonartë! Të hetë s'këtru! Të cja që ili më zga, po mi a që ili as të të tërën, që? A tira bre! A gjemak! Rabi! Ka dalje mora i këtë zilë se në aprishe derën? O që vërë, oj rapite! O kja vete o po përkohet, kuku përkohet! Kja me pse? A pas ka ndro atë, a kur mëre se s'kina po? Kur mëre? Ku a i pe gurë të ro, a kërro gurë ta? Ku ku janë mëre? Ja, ja, gurë! Gurë t'i këmë qitë me ujë, gurë të veshme! O që vërë, bre! Ja, në shmuj më mërë nuk asë të një taki. Pëse mërë? Pëse mërë, për shatë ka ndëllaj qyqe. Shëllë, Gjevat, ha? Qka? Pës ta mërë vesh, robës e mërë. Po, qko bu? Aj, lëv... Aj, falin lëv, Gjevat. Qyqe, anotës, burri plek. Gjevat, pës më keshë e vasë... Ja gjon ma i nuse, ja vë lohe atë tapijet e 200 hektirve. Ja koj ljohet në kaftër i kove. Po nuse më nështë faluzit fara, momi. Po t'ja martëve njere me hydije jashorin e Ibrahim Tatlisit. Ma kanë morë! Gjitja, kushtë të ka morë i qyqe? Kushtë të ka morë e ro, kërsi i zëti ta morë në holki. Ja pas ka morë për mdëkët pranari. Po kushtë të morë i qyqe? Djetë i vullja s'ka mujtë mja morë sa ju martu, pas t'ja parë morë Michael-i. Michael-i, Michael Jackson-i a dikur o dek o Jack? Jo, jo, pas ka dek Michael Jackson-i a? Pre që son se këm një kongën hëzbet hëzbet? O, mi gja se i dit, qa ka ndodh bre kalzana, se në knoqa? Në dit, dola, o, dola, kur dola? Kur dëna në bërë... Dëna në bërë... Me gjithë tonë, e te hypi pelën në pelë. Po të koli, unë e koli se ka vy me pas mësillë 7 drymëna. Për nese, e tu i pelu u, vizë kura orë një patrullë e këfurit e natës. Në katonë aty, ata ushtarët ishin konë Turkisë. Se shka fërë gjamra gjara në me veti, vesh ma ka punë kja... Vashla mak edhe zdrypi pile pi pjesë, e ty hingriz u rasë në gjyptyne.
Ma burët! E, dhe, miq. Nga, miqja, e. Ne e stra, hajde. Ne e stra ta gjoju në një gru tjetër. Dhe që se që përrinjë të komunat të trekonshë. Përde me të e ne e stra, vjen e merë dhe... Hajde. O! Valla, robë. E ki në foket e dyjes e ki. Po, valla, ta saj dyjeje të mërraqë. Po, dhe, miq. Po, dhe, ma s'dorë sot i panik, pa... Se për djem... A miq, kreja vera, nuk është tani... Vera, po tani req aty... Hajt, miq, qashtu... Hajt, hajt e nestra tani... Qa ka i mërë normal? Një rop... Kur o poshta? Ple... Us... Qa? Ku qe? Qa? Ku është taj kërë? Qëre mërë, qëre? Qërë mërë e gjekë që shu që unë konë thoti kur gjosi ka ndohë? Posto, po pesha e rabi, pesha e rabi, se e kohë të kryjë që bika ti rëdzejke, kryjë si bagje, se se paska qekë? Mërë e gjekë! Ka? Qërë mërë mbi lambë të tondin paska ra? Që që ti ka boha o, pa si mi pas më shumë pak s'kullkin? U familjen, qërë që shetë, qërë që shetë atje? Drejtë që i hirë. Po këshe, këshe, po desa e rabi! Po bjen për tujt për na hje këtë qove, po qeja pas ta po shirën që ma kjerën. Pa një mërë normal që që i ki po kjerit më rritë qyqe, për një pjak. Pe ke boba, karma is bitch. Qele mërë, dira si e ka munësh me qela? He, që kështë... Që se fërë, rabi? Ti a pesha që konim shaj portet rap, a i farë gëtzile, në i paska prish baglom. Ok, qa me bo, tash? Qa me bo? Qka gjysë qa me bo? A dojdi për balkoni, gjë? Po. Hajde. Jek mëre, pa që... Pa që pa dalj, më mërdzu edhe në mërë o mi hau. Qa me bo, pra? Qka me bo? Qka me bo? Qka dhe? Qka po kërë burre gruja vetë? Qka bo? Burre një mon gros, mi qiru specat për me bo pingjër. Tanë dreqi, me pingjër, me hajvar, me babure, me sëmbërka, me keq kaki. Për naime i shekon. Qysh? Naime, sta rëk, radok jo dhe. Naime, ha? Naive thuët. Vildezeqëm. Qka? Qka, qek? Opa. Qka pre? Që dy orë që ka në gurë të astrojitën kënë flejta? A peshe... Qka? Kërë ti të ikvish vetë kumitën, ha? Yes! Nost! Qa boni që ashtu bam? Ha? O ku kam dhja, këka që këka doli jashtë, për shkel në ndaj kërë shqyqen! Mare për bje në i kuri steroidet! Steroid, jo monoid! Në ke lëdh me këtë fërët e harbordit Bulgarit, qak që! Artë pëlqej që ka thash, ha? Jo më rrasë që t'njima që a dhe, po shumë rëpë më keshët me që të repa, prej një filmin televizor, jena orë më më shef këtë më po drobë. O bre, më t'i isha marë t'u pësë më rjetë pa juve. Që në më rëdire, ne? Që në dire, ne? O mam, mam bab, o mam, babush, a kritikë dhe jo, që në më rëdire? Shtalu që në tjene në mesa, më njëni, që në tjene! Oh, i rona i fa bandis! Oh, kuku! Mam, për rete mota o të e ali! Që? Që në njëni? Oh, kuku! Mam? Bab? E dhe momi bobi ka vdikë, eh? Ta këmë dhonë! Ujë që shpërash! O, kërë një përna!
Po me marrë me leshët që jo? Po, po si jam jetë. E në shumë kom të hamë të furko. Kam dhe, a je ma mirë? Qo bua bre? Aroma ta gurta asterikse ta? O, shtu ma? O, qka ka ndodhë bre? Kur gjo shpirti mamit kanë ra gurte asteroidit, po që na kemi pështu mësu të të zemre. Po zi, oj man, qëpar gurësha la i lese rana jenë ato filma mo. Ku, qëpar njerë qëpar anujaka. Ka, ka shpia? Ka lëzënë të minja. Gjëran një abu ham dhe holk. Ka bajtëre, dorem. Mam? A shpirë? Që... Bab? Ma, dolli. A qollin ja? O, o, bab. O, për të bëgë se ti isha uni. O, mo, dolli jam si e ljot pëshët, dolli jam pëshët. Qërë momi ka shku në kozhinë, është në ajë zi vëtë. Edhe dhe djathë dhe... Në knoqën me zgrëngrën zërë. Po e robe e dherëm, e dherëm, po tha jëmë t'i përzi a i varë edhe nuk muj me orë. Ajke! Lenë, si a një a i varë, hajtë të t'njërë, a dy me thonë pinë gjërë. O njerës, krejt njerëzia janë mshelle për shpia të utu se po bimbe të rinë atë asteroidit e ju këtu doni me thirë doktorin. Po kush e rëzikon mërë e jetë e martë për këtë tupë. Ani doktori, po këto asë nëna vetë se donë. Ti e vërtetë. A veç ajo femën tupi, tupita për e që. O, zëtë, o njerës. Qojmë, qkojmë po drumë se këtu ma rëzik, merë një vesh. Ku mire kohëndi, pa shë a zotin. Edhe pse po qëfar mire, a la ile mës në bë panik. Hajse që ka në me, na i sen me në ndodhe dhe që të pështojmë. O, no, s'ki ku ik di, këse zhjit e djenë ba. Pra nga momenti në moment si pas parashikimeve. Ka dajnë me se jeshtet mjeshtine. Qim që pashka zotin që kajtë përshkojnë po drëm. Po apret vesh pak. Familja ja ma mira. Ngëni, e kom një surpriz që e ku mojt befasi. Jo. E kom një befasi që kom dosh mja bë surpriz. Po e kom një sekret që kom dosh mja... Nejse. A një bjohet, bre? Qështë, bre? Hojtë? Je, jam i mre, kështë, ne, to? Qashtë? E tash, këtë sërprizë e Republika. E që e Republikës? Hamdi, mre, hamdi dhe pajtisa. Emne? Arë... Gjenda? Edhe... Arabia... Lidhe që ka qëllë që ka për ty. Qek! E vaka dalë për sesë të shtinë! Që? Mu, bab? Që jemi... Që si lëpë të? Ty, ty, di do një jemë se ko i kom bërë këto që i kom shkru. Pashko familjën se kom ti që të existën të nejkën. Që e roma, përshë? Ka përshë që të me thonë njëri ko që kanë kërnën në gërbë. Plus ki kontakt me syje, ki da zemre. Edhe s'dina, ty për më kalon me që kom t'jo. Shka bre, shka bre, që ki me mu që t'jo, la? A i për normal që e ka full pa lidhje? Jo, është ashtë që të rehna se. Dali, ja, majnë. E kuku. E kuku? E këtu pa shofa minë të rëkje kokoll, ta ka dzenet i kuku. Qe? Gugut gëbëj. Një me kine mjesë atër të bë kuku, kuku. Qe? E kuku nëma jem. Qe? O vlove jem. A bëshkru në këtu që më kebli mu banë hisa? Pa. Kuku! Ja, mëse, mëse bëtë mëllë, mëse bëtë mëllë. Po, bëna paska
qita? Po, ku de me mojt kjo shpi? Hajt se, mojt të mirë të pajtis! Fajnë dina, bësh, a mojt të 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 euro mi pas ke transferu prej thesorit, zemra! O, ta është pipi, zemra! Se për për përmen, se për përmen, gjyri këmira! E valla tash do t'ja shkje firmave, s'kam qatë. Par? Ta qika jam. E mujatë më ke blia? Qo? Qësh më në pesë shkjën aftarizimin, bre, ej! Ja pa mire koblika, fart mire koblika. Na tash pak paradike këna blinë sen, pëse s'na ki blima herët sen. Ma t'i këm, ma qëqë, ma një mëre? Hej, jatë, mund ka bli jatë. Unë e kom jatën tam të parku middis Bosforit, Stambolit, do që me ditë. Bra, qysma e njërzimit do të vdesin nga kjo asteroid, dërsa shkatërimet do t'jenë katastrofale. Pra, kështu e kanë parapar të ardhën disa orbitolog dhe astronautë që do të ndodhë në vitin 2028. Qëkave? Kurse ne, nesër vazhdojmë ciklin tjetër të filmave dokumentarë, veturat e parapara të vitit 2070. Ju falënderit për vëmën. Veç pak! Do me thonë krej që kjo kje dokumentora? Dokumentor dhe robë? Film dokumentor. Se a ju me dhe shë që përni me? E, unë ju thisha që film, ju bëshit panik këto palidhje. Po bësh, që të bani e sa nga dhina për tani, të popjem, maj mirë në botë. Bëj, ja bëj në lesh. Se edhe jam ja dokumentorki. Popa vjen që të qetë shah me të. E l*** fëndin, a më të shtam atë edhe. Nuk po dhjet apo pështojmë këta lidhën aty. Mare du t'mi arë. Këtë du t'mi arë shumë. Pa, lem jam shumë pina, lem jam shumë atë. Unë e pëjta që vëmë thumë. Tëre, u lëdhë në ju. Në tre ma lehë, vloa, këtë në gjithë. Asteroidi është shkatëruar mirë po të copë, zate vogla të ti janë duke... A që është? Jo. Ka pas të... Jo. E ka sët? A fupe. Sti vëlla ku vinë. Ku kanë me ro? Ka dhe ka dole. Së në gjithë. Se dhe jemi dokumentor kje. A pe bojmë edhe një heroilet?